A je gati të zili mos marveshje tona? Gati jam, unë po fillo. Unë që filloj pari? Ti? Unë? Pa. Filloj unë? Pare. Jam e fort unë. Je fort, je? Hmm. Pa marr hakun për neshin e Milanit që s'me me pa. Tori e këti. Po marr hakun për çantën Levi si s'ma ka përë. Po marr hakun për gjithë ato ditë që mi bishet telefonit. Hajde shpi, hajde shpi. E s'me me pi i birë rahat me shokë. Po marr hakun për që më ke harru për vjetorin e ma shtesës! Po mërë hakun, po mërë hakun, po gjitha të herë që më ke mu me lajë. Ma në tjumë. Po marr hakun për gjithë adresa false që ke hap në Facebook në shkum femrave. Kula! Paqe! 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 U zilë mos marveshit. Shui zilë në mos marveshit. Pa, më të më të